Përshëndetje klasa e 6, fillimisht uroj që të jeni mirë ju dhe familjet tuaja në situatë të krijuar. Bashk do zhvillojmë orën e matematikës dhe tema për sot është figurat dhe trupat gjeometrik, ku ne do të bëjmë një përmbledhje të njohurive që kemi marrë gjatë këtij kapitulli. Në fund të kësaj ore mësimore, ju duhet jeni në gjendje të përkufizoni figurat gjeometrike dhe vetitë e tyre, të zbatoni vetitë e figurave në ushtrime, të ndërtoni dhe të matni kënde me raportor, të gjeni masat e këndeve në figurat të dhëna. Fillimisht, rikujtojmë së bashku për kufizimet e disa nga figurave gjeometrike që ne kemi marrë gjatë kapitullit. Njemi njohur në fillim në paralelogramin, i cili është katërkëndëshi me brinjë 2 nga 2 paralele. Kemi thënë se përkufizimi i paralelogramit na ndihmon në përkufizimin e katërkëndëshave të tjerë. Të tillë janë drejtëkëndëshi, i cili është paralelogrami me një këndë të drejtë. Rombi, i cili është paralelogrami me brinjët e një pasnjëshme të barabartë. Dhe katrori, për të cilin kemi marrë 3 përkufizime. Katrori është rombi me një këndë të drejtë. Ndryshe, katrori është drejtëkëndëshi me brinjët e një pasnjëshme të barabarta, ose ndryshe, katrori është paralelogrami me një këndë të drejtë dhe me brinjët e një pasnjëshme të barabarta. Jemi njohur gjithashtu edhe me përkufizimin e trapezit, i cili nuk lidhet me përkufizimin e paralelogramit. Trapezi është katërkëndëshi që ka vetëm një çift brinjësh paralele. Këto brinjë paralele quhen baza të trapezit, ndërsa brinjët jo paralele quhen brinjët anësore të tij. Ju lutem, shfletoni fletoret tuaja të klasës ku keni mbajtur shënim vetit e këtyre figurave dhe rikujtojini ato. Gjatë kapitulli, jemi njohur gjithashtu me trupat gjeometrik dhe kemi plotësuar tabela në lidhje me numrin e kulmeve, brinjëve dhe faqeve të tyre. Jemi njohur gjithashtu me disa rregulla në lidhje me ndërtimin e trupave gjeometrik. Le të rikujtojmë së bashku ndërtimin e piramidës me bazë drejtëkëndore. Kemi thënë se fillimisht ndërtojmë bazën e saj, e cila paraqitet si një paralelogram. Së dyti, me vijat e leta të ndërprera, ndërtojmë diagonalet e paralelogramit. Nga pikprerja tyre, heqim pingulen. Duke bashkuar të pingule me secilin nga kulmet e paralelogramit, ne kemi ndërtuar piramidën e kërkuar, të cilën ju e keni të paraqitur edhe në figurë. Le të rikujtojmë tani së bashku llojet e këndeve me të cilat ne jemi njohur edhe më parë. Kemi këndin e ngushtë, masa e të cilit është më e vogël se 90 gradë, është këndi i drejtë, i cili është i barabart me 90 gradë, këndi i gjerë që e ka masën më shumë se 90 gradë, por më të vogël se 180 gradë, këndi i shtrirë që është i barabart me 180 gradë, këndi i lugët, i cili e ka masën më të madhe se 180 gradë dhe më të vogël se 360 gradë, si dhe këndi i plotë, i cili është i barabart me 360 gradë. Kemi mësuar së bashku që me anë të raportorit të ndërtojmë kënde me një masë të caktuar apo të matim kënde të dhëna në figurë. Le të rikujtojmë pak se si ndërtojmë këndet me raportor. Së pari, ndërtojmë një gjysmë drejtës dhe shënojmë me O origjinën e saj. Së dyti, vendosim qendrën e raportorit në origjinën O të gjysmë drejtës dhe e puthitim raportorin me këtë gjysmë drejtës. Së teti, duke filluar nga 0 gradë në drejtimin kundër orar, caktojmë një pikë në këndin që ne duam të ndërtojmë, për shembull 60 gradë. Më pas, bashkojmë origjinën O të gjysmë drejtës me këtë pikë që caktuam. Në këtë mënyrë kemi ndërtuar këndin e kërkuar. Ju lutem, rikujtoni se si matni këndet me raportor dhe provoni të matni këndet që ndodhen në tekstin tuaj.
Të gjitha këto që ne përmendëm deri tani, i kemi marrë së bashku gjatë i kapitullit. Por sot, do të shtojmë disa njohuri të tjera lidhur me dy lloje të tjera këndesh. Le të njohim bashkë se çfarë janë këndet e bashkëmbështetur. Siç mund ta shihni në figurë, kemi dy kënde, AOB dhe BOC. Siç mund ta vini re, këto dy kënde së bashku formojnë një këndë të shtrirë. Dhe brinja AOB e tyre është e përbashkët. Atëherë kënde të bashkëmbështetur janë ata kënde të cilët kanë një brinjë të përbashkët dhe dy të tjerat janë zgjatime të njëra tjetrës. Duke qenë se ata formojnë një këndë të shtrirë, atëherë shuma e masave të këndeve të bashkëmbështetura është 180 gradë. Pra AOB është i bashkëmbështetur me BOC dhe shuma e masave të tyre është 180 gradë. Në figurën e më poshtme keni një tjetër shembull këndesh të bashkëmbështetur. Le të shohim në vazhdim një shembull për këndet e bashkëmbështetur. Dy këndet e bashkëmbështetur janë në raportin 2 me 3. Sa është masa e secilit këmb? Kujtoni se si kemi vepruar në problemat me raportet. 2 me 3. Do më thënë gjithse i kemi 5 pjesë. Duke ditur që shuma e masave të këndeve të bashkëmbështetur është 180 gradë, e pjesojmë atë me 5 për të marrë se sa gradi takon një pjesë. Konkretisht 36 gradë. Por këndi i parë ka 2 pjesë, kështu që masa e tij do të jetë 2 herë 36 gradë, pra 72 gradë. Kurse këndi i dytë ka 3 pjesë, pra masa e tij do të jetë 3 herë 36 gradë, do më thënë 108 gradë. Nëse bëjmë një provë të thjeshtë duke mbledhur masat e këtyre dy këndeve, do të shohim që ajo do të dalë 180 gradë. Aq sa ishte dhe shuma e masave të këndeve të bashkëmbështetur. Vazhdojmë tani me këndet e kundërt në kulm. Në figurën që ju keni të paraqitur, janë vizatuar dy drejtësa prerëse. Dhe siç e vini re, aty janë formuar 4 kënde, të cilat i keni të paraqitura me numra ose dhe me shkronja. Dy këndet të kundërt në kulm, kur brinjët e njërit janë zgjatime të brinjëve të tjetrit. Konkretisht, në figurën e paraqitur, këndet të kundërt në kulm janë njëshi me dyshi. Gjithashtu, është edhe treshi me katre. Mbani mend, këndet e kundërt në kulm janë gjithmonë të barabartë. Pra, masa e këndit 1 është e barabartë me masën e këndit 2. Sepse ata janë të kundërt në kulm. Gjithashtu, masa e këndit 3 është e barabartë me masën e këndit 4, sepse ata janë të kundërt në kulm. Në këtë figurë, po të shihni me kujdes, ka edhe kënde të bashkëmbështetur. Si për shembull, njëshi me treshi formon një këndë të shtrirë, kështu që ata janë të bashkëmbështetur dhe kanë shumën 180 gradë. Çifte të tjerë këndesh të bashkëmbështetur në këtë figurë është edhe dyshi me treshi, dyshi me katrën, dhe 4 me njëshin. Le të shohim një shembull. Në figurën e më poshtme, ju është dhënë masa e këndit AOB 30 gradë. A mund t'i gjejmë dot masat e tre këndeve të tjerë? Pa tjetër që po. Këndi COD dhe këndi AOB, çfarë këndesh janë? Janë këndet të kundërt në kulm, prandaj masat e tyre janë të barabarta. Kështu që masa e këndit COD është e barabartë me 30 gradë. Nëse ju vini re me kujdes, këndi AOB dhe AOD, çfarë këndesh janë? Janë kënde të bashkëmbështetur, kështu që shuma e tyre është 180 gradë. Nëse ne bëjmë diferencën, gjejmë masën e këndit AOD të barabartë me 150 gradë. Po këndi BOC dhe këndi AOD, çfarë këndesh janë? Janë kënde të kundërt në kulm, dhe si të tillë, ata kanë të barabartë masën e tyre. Prandaj masa e këndit BOC do të jetë gjithashtu 150 gradë.
Unë shpresoj që ju t'i keni të qarta konceptet e reja që ne trajtuam, si dhe konceptet e tjera që përsëritëm të këtij kapitulli. Ju lutem rishikojeni edhe një herë materialin që po i dërgoj, rilexojeni me kujdes atë dhe rishikoni shënimet që kemi mbajtur në klasë. Për ta kuptuar se sa të qartë ta keni ju temën që trajtuam sot, unë do t'ju lë disa detyra shtëpie, të cilat do t'i punoni në fletoren e klasës me kërkesa dhe bashkë me argumentimet përkatëse. Do të dëgjohemi bashkë orën e ardhshme online të matematikës, deri atëherë unë uroj që ju t'jeni mirë bashkë me familjarët tuaj. Kujdesuni për veten.